Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Tashmë është zyrtare që në kuadër të dashurisë do të jetë në kinema këtë vjesht me Oltes dhe Luizit në rolet kryesore. Pjesë e komedisë është dhe Sara Hoxha, që për të parën herë do të provojë urat e kinematografisë. Kasti po zbulohet nga dalë, ku i katërt i konfirmuar është aktori mirë njohur Ndriçim Xhepa. Përveç Ndriçim Xhepës, ka dhe emrat të tjerë mjaft të njohur e këtij projekti kinematografik. Aktorët e mirë njohura Olta Daku dhe Zamira Kita, aktori Salcano Rapi e Bez Bitraku, po ashtu do të jenë pjesë e filmit. Në rolet e tjera dytësore, hapësirë është ofruar edhe entuziastëve të rinj të botës së aktrimit.